Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! 2 lugë në dit nga kjo përbërje, rigjeneroni organizmin dhe kuroni reumatizmën. Gjelatina bëhet duke trajtuar paraprakisht pjesët kafshëve si lëkura dhe kockat me një acid ose me bazë dhe më pas përzgjen me ujë të nxehtë. Tretësira e përfituar filtrohet, pastrohet, përqendrohet dhe thahet për të krijuar produktin përfundimtar, siç është gjelatina. Në thelb, gjelatina është koagulim i gatuar. Kolagjeni është protein që gjendet në trupin tuaj dhe është një përbërës i rëndësishëm i lëkurës, i kërceve, i tendinave dhe i kockave tuaja. Gjelatina ka një përqendrim edhe në industrinë farmaceutike edhe atë ushqimore. Për shembull, ajo përdoret për t'i dhënë ëmbëlsira strukturave të tyre karakteristike dhe ndihmon në shtimin e vëllimit të produkteve më yndyrë dhe për të reduktuar dhjamin. Duke u mbështetur në studime të ndryshme, ju informojmë se përfitime shëndetësore nga përdorimi gjelatinës janë vërtet të mëdhaja. Mos haroni, gjelatina është kolagjen i denatyruar. Gjelatina dhe kolagjeni përmbajnë të njëjtin aminoacid në sasi të ngjashme, kështu që përfitimet e tyre mbi vendosen. Duke përdorur gjelatin, ju do të forconi kockat. Një studim tregoi që marrja e shtesave të kolagjenit mund të ndihmojë në përmirësimin e prodhimit të kolagjenit në organizëm. Dhe kjo ndikon te kockat tuaja, të cilat varen nga kolagjeni për të forcuar strukturat e tyre. Gjelatina është dobishme edhe për shtatzanat edhe për të ushqyer fëmijët me gji. Gjelatina përmban aminoacide që mbështesin trupin tuaj gjatë shtatzanis, edhe kështu mund të përmirësojnë ushqyerjen me gji të fëmijës. Duke qenë se nevoja për proteina dhe për aminoacide specifike si glicina dhe arginina rritet, marrja e shtesave të gjelatinës ose kolagjenit mund t'jetë i dobishëm për këtë periudhë. Mund të kontrolloj sheqerin e gjakë. Një studim i kryer temin, tregoi se gjelatina mund të ndihmojë në rritjen e sekretimit të insulinës edhe në përmirësimin e kontrolleve të glicemisë. Gjithashtu mund t'ju ndihmojë me peshën. Një studim i vitit 2008 te njerëzit mbi peshë zbuloi se gjelatina mund të plotësojë nevojat tuaja për të zvogëluar oreksin. Ajo mund të përmirësojë edhe shëndetin e lëkurës. Gjelatina përmban aminoacidet të nevojshme për prodhimin e kolagjenit, i cili ndihmon lëkurën tuaj të jetë më e shëndetshme, duke përmirësuar kështu edhe gjendjen e saj. Gjelatina është një nga përbërësit shumë të zakonshëm. Ai mund të përdoret në kuzhinë zakonisht për përgatitjen e ëmbëlsirave. Nuk është gjë tjetër veçse një protein e papërpunuar dhe e qartë, e cila merret nga proteina e kafshëve që rrjedh nga kolagjeni. Ky përbërës i thjesht mund të ndihmojë në ruajtjen e shëndetit tuaj të përgjithshëm. Gjelatina përmirëson shëndetin e kockave. Ajo ndihmon në trajtimin e kockave dhe në probleme si osteoartriti. Ajo ndihmon për të humbur në peshë. Gjelatina është e ulët në kalori dhe nuk ka yndyrë. Ajo ndihmon në reduktimin e oreksit tuaj dhe mund t'ju japë një ndjesi plotësie për një periudhë më të gjatë kohore. Nxit humorin e mirë. Gjelatina përmban aminoacide, glicinën që vepron si një ilaç kundër ankthit, gjithashtu mund të ndihmojë në qetësimin mendor. Gjelatina përmirëson shëndetin e lëkurës. Konsumimi i rregullt i gjelatinës mund të përmirësojë shëndetin e përgjithshëm të lëkurës suaj, nëpërmjet përqindjes qelizore. Gjithashtu ndihmon në rinovimin e qelizave të lëkurës dhe i mbron ato nga radikalet e lira. Gjelatina përmirëson funksionet e trurit. Sidomos, studimet të ndryshme kanë treguar se konsumimi i rregullt i gjelatinës mund të përmirësojë gjithashtu kujtesën dhe çrregullimet mendore si skizofrenia. Ajo përmirëson tretjen. Gjelatina është shumë e dobishme për parandalimin e dëmtimit të zorrës dhe përmirësimin e traktit tretës. Ajo është e pasur me protein. Kjo përmban 99% protein dhe një sasi të vogël të mineraleve siç është fosfori, kalciumi, folate dhe natriumi. Përmirëson cilësinë e gjumit. Njerëzit që kanë probleme me gjumin duhet të konsumojnë gjelatin përpara tij. Në mënyrë që të përmirësojnë cilësinë e gjumit, njerëzit duhet ta bëjnë pjesë të regjimeve tuaja ushqimore gjelatinën duke e konsumuar të paktën 3 herë në javë. Gjelatina parandalon diabetin. Ajo ka aftësinë për të trajtuar diabetin
gjithashtu ndihmo në kontrollin e nivelit të sheqerit në gjak dhe të insulinës. Përveç të tjerash, gelatina ndihmon edhe në shëndetin e zemrës. Gelatina ndihmon në neutralizimin e përbërjeve kimike që trupi juaj merr nga proteinat e kafshëve. Kjo çon në zvogëlimin e sëmundjeve kardiovaskulare, sulmeve në zemër e të tjera. Prandaj duhet të përfshini gelatinën në regjimin tuaj ushqimor, në mënyrë që të përfitoni në maksimum nga vlerat e saj shëndetësore. Gelatina mund të ofrojë një rëndësi të madhe në përmirësimin e shëndetit të kockave. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Gelatina sjell shumë përparësi, nga të cilat më të rëndësishme janë proteinat, gjithashtu ajo është e mirë për osteoporozën dhe osteoartritin. Qëndrimi i keq është shkaku kryesor i dhimbjeve të shpinës, të këmbëve dhe të nyjeve. Mirë po ekziston një përbërje natyrale shumë e efektshme, e cila do të liroj kretësisht këto dhimbje. Përgatitja është shumë e lehtë. Thjesht, vetëm duhet të përzjeni një qese prej 5 gram gelatin në një qere gote me ujë, derisa gelatina të shëndrohet në substancë qumshti. Kur të përfitohet gelatina e tillë, e nxini në çaj, në qumësht ose në lëng, edhe e pini sapo të zgjoheni nga gjumi. Sipas dëshirës, mund ta përzjeni me lëngje të frutave, por mund ta përzjeni edhe me kos. Ky term në disa raste mund të zgjasë edhe me muaj, pastaj bëhet pauzë prej 6 muajsh. Pas kësaj pauze, mundeni sërish të përfitoni procedurën, duke përmirësuar kështu rëndësin dhe cilësin e kockave tuaja. Fshehtësia është kolagjeni, që në fakt është gelatina. Humbja e kolagjenit ndikon në dukjen e funksionet dhe mbron trupin nga mungesa e ti që mund të shkaktoj çrregullime në sistemin e palcës kurizore. Ky ilaç natyral ju ndihmon në shërimin e dhimbjeve të qafës, të shpinës, të nyjeve dhe të këmbëve. Gjithashtu, rezulton se do të përmirësoj dukshëm edhe cilësin e jetës suaj. Gelatina sjell shumë përparësi, nga të cilat më të rëndësishme janë përmirësimi nga osteoporoza dhe osteoartriti, forcimi i strukturës së lëkurës dhe të flokëve, përmirësimi i metabolizmit. Ajo mund të jap elastinë lëkurës, forcon ligamentet dhe gjithashtu përmirëson edhe tendinat. Është shumë e rëndësishme të dini se si të përdorni gelatinën për të përmirësuar cilësinë e jetës suaj. Reumatizma, por edhe problemet e tjera të dhimbjeve të kockave, osteoporoza dhe artriti mund të shërohen duke pirë 2 lukë çaj në ditë për 4 javë nga kjo përbërje që gjenden në çdo supermarket. Në ditët e sotme, duket se ka një ilaç për çdo gjë. Ka një problem shëndetësor, pi një tabletë mjekësore dhe problemi u zgjidh. Por tabletat mund të kenë edhe efekte anësore të dëmshme për organizmin. Alternativa natyrale mund të bëhen shërimi më i mirë i çështjeve të shëndetit. Ky është një ilaç natyral që shëron artritin, osteoporozën dhe reumatizmën. Vetëm duke përdorur gelatin, ju mund të shëroni prej dhimbjeve të kyçeve dhe të kockave. Duhen vetëm 4 deri në 6 javë. Përgatitja. Ju duhet së pari gelatinë një cilësie shumë të mirë. Konsumoni një lukë çaj në ditë me ujë përpara se të shkoni për të fjetur. Mund të përdorni edhe lëngje frutash ose kos në vend të ujit, ose konsumojeni me drithra ose me qumësht. Doza e rekomanduar është një lukë çaj në ditë për dhimbjet e kyçeve, një lukë çaj 2 herë në ditë për problemet reumatizmale. Vetëm për një javë dhimbja do të ulet. Trajtimi me gelatin zakonisht duhet të zgjasë nga 4 deri në 6 javë. Ajo është shumë e mirë edhe për të moshuarit, edhe ata që kanë vështirësi në lëvizje. Gelatina është një proteinë që nxirret nga kockat e kafshëve, palca dhe tendinat. Ne zakonisht e konsumojmë nëpërmjet mishit dhe nën produkteve të qumshtit, por shumë njerëz nuk e dinë këtë. Ajo mund të gjendet me emrin E-441 në shumë etiketa. Me kalimin e moshës, prodhimi i kolagjenit në trup ulet dhe muskujt dhe kockat bëhen më të ndjeshme. Prandaj disa njerëz kanë probleme me lëvizjen dhe dhimbjet e kyçeve. Por cilat janë përfitimet e gelatinës? Ajo stimulon rritjen e thonjve dhe i bën ato më të fortë. Ofron elasticitet më të mirë për lëkurën dhe për trupin, dhe fshin shenjat e dukshme të plakjes dhe të lëkurës. Përmirëson gjumin, nxit metabolizmin dhe largon alergjinë. Ndihmon kundër problemeve të reumatizmës.
Para përdorimit të saj, sigurohuni që të konsultoni me mjekun për para se të filloni trajtimet me gelatin. Pasi ta dëgjonit këtë video, dhe ju ftoj ati bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilit tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.